Odiseja Pallatit numër 8 i legjendit në lagjen numër 5 të qytetit në rrugën Stefan Dima vazhdon. Megjithëse çështja është dërguar në gjykat nga banorët, ende nuk ka një zgjidhje për këtë ndërtesë, e cila ka psuar dëmtime të rënda nga tërmeti një viti më parë. Ata shprehen se prokuroria po e zvarrit çështjen për prishjen e objektit, megjithëse sipas akteve të vlerësimit, pallati duhet shëmbur. Po, ne jemi banorët e pallatit 8 lagje 5 rrugës Stefan Dima Durrës, ku të prokuroria mundon të shtrëhulloj çështjen sepse tër ekspertizma të kanë marrë dhe pallati ka dalë për të raport, kurse ato e zvarritin çështjen dita ditës. Edhe plus asaj, tani mundojnë të manipulojnë gjanat. Shqecimi jonë është një fjale vetme. Çështë kjo zvarritje që panonohet me ekspertizën dhe me problemet që kanë dalë në pallat. Zotëri të prokurorisë dhe kush janë ata që janë kompetent të marrin direkt masat, që pallatit shemet si mas ekspertizës i ka danë. Problemi pallatit ka ngellur 5 zotë. Hetimet e prokurorisë po vonohen, nuk e dim tani afatet që janë, a janë të sakta ato që po ndodhin, në vëndë. Nuk e dim dhe sa do zgjasin. Hetimet po vonohen dhe ne po presim zbardhjen, dhe ju zbardhjen, po vetë zgjidhje pallatit. Aty ekspertizat, janë bërë 3 akte ekspertizat topografike, kanë mbaruar dhe ekspertizat e tjera, skanime dhe gjithçka. Dhe si pallat është dhënë verdikti i shembjes. Tani ne presim. Presim përfundimin e prokurorisë, vendimin e prokurorisë. Një përfaqësi e këtij pallati është nisur për në SPAK, ndërsa zgjidhja përfundimtare varet nga organi akuzës, i cili sipas banorëve nuk do të bëjë drejtësi.